Me që është fjala te parkinget, po këto që zën me karrike, me bidona, me gjëra, do i lironi ato ju? Me që vini gjoba? Ato s'ka thënë gjë Rama. Si s'ju ka thënë gjë? Ato e kena personale ne. Personale. Se ato, sa herë që ikim ne atje na hapin Red Bull. Aha. Ne na kanë marrë ne 3-4 kolegët tonë dhe kanë kalu infarkt. Infarkt, Na Vetëm me Red Bull. Pse sa Red Bull pini? Po nga 20 Red Bull në ditë. 15 Red Bull në ditë, 20 Red Bull në ditë. Ai shumë parkinge e kanë zënë, ha? Ore çan fletër. Po se vetëm aty ke Selvia, ke Brryli, ke Zogu i Zi, gjithë ne alla, gjithë të lokalet që kanë, zënë në i vend në karrige në i bidon. Edhe është kurthi se kur është vap ta japin edhe kështu të freskët, lalet japin edhe kallamin që e thith kështu edhe oh, vetëm mu në shpirt. E ja bëj kastili e ty shfarrosin ju. Po, po pra, ne kena ndryshuar mendim lale. S'do do hiqni parkinget. Jo, jo, nuk do të heqim parkingjet, po do të heqim Red Bullat. Po, po se nuk pihet më Red Bull. Red Bull, ç'është Red Bull? Alla futet aty në një shampanjë. Në po. në po. ku në një krem whisky, në një gotë roze. Në një roze, po. Ose në një verë në ato të shtrenjta të shefit tuaj. Pa nga ato të shtrenjta. Verë, ku kanë verë nga ato të shtrenjta apo të na japin lek kur s'kan nga këto. Në një prosecco në një gjë, në një fusën aty në një verë. Red Bulli është deputet tani, alla ka qenë kohën e Salës, ne Red Bull. Është e vjetër e lale. Është e vjetër alla. Pas pun kena ne me Red Bull alla. Tani duhet në një verë në ato, se s'ja di mos emrin. E më këto. Po, kush ja di e lale? E këto që janë nga 3-4 vjet. Ja di shefi juaj. Jo, se këta janë mësu me lalin e lale, që ishte i but lali. Po, lali. I thoshte, ho me lali, ç'e bone? Po. Dhe vinte i takonte i puthe plakat atyre Po të që të vjerë në braçja. Oh, si mos ai lale. E di se të bëj. Çfarë do bëj? Do Ai ka për të këput mesën. Do vjedhim shumë inceneratorë? Jo, s'ka shanse. Ah. Jo, nuk bën inceneratorë. Ajo si rrëqepull kur s'ka marrë rrogën e re. Hidhet në fyt. Ai e gra. Ka këtu ke rrëqi fyt. Kujt ne qytetarëve do? Po qytetarëve re, po kujt? E normale se me Ramën. Ah, Kujdes tani. Na tremb të vëlla. Kujdes tani. Po e prit edhe, prit se të vinë zgjedhjet, pa ha. Mos do e transmetojmë këtë se do e dëgjoj shefi juaj që po bëni antireklamë edhe. Jo, po çfarë po antireklamë dhe? Shefi jonë është në burg. Ju po shani. O lale, ne jena me atë që fitoi lale, ku kena shef ne? Po të pikë shefi i ri, pastaj. Po, do t'i puthim dorën e kom. Normal. Ma e çyt ma, si sa në këtë beson. Mirë, çuna, çfarë them unë? Se si ka thon edhe dietari i famshëm Shako Hoxha, mbani frymën miq. Nuk keni parë gjë akoma. E pa, ajo aty ka gjithë atë. Aty ka qefin. Ajo aty ka qefin. Aty ka. Me pak fjalë, pa. Mos pini shumë Red Bull apo se keni shumë energji. Po. Jo, jo, tre shokët tonë të thanë që kanë kalu me infarkt. Po çe fole? Po ne vdiq. Vetëm nga këto bidonat që ne. Ja dhamë shpirtin se tani. Se po vazhdojmë emisionin, ne pa e keni terezi. Gjobën e morëm ne, kështu që çfarë bëjmë? Fikse valla. Shikojmë bëmat ato burr, çfarë? Po tamam, shohim bëmat e javës. Si normalisht, si gjithmonë, ta nisim me shefin e madh. Po. E po tash. Çka kanë bërë? Çfarë është ky? Në Durrës. Po kanë bërë tunelin, do bëjnë malin pastaj apo? Po, ta kena ti për kështu.